Katër ngjarje të rënda ndodhën ditën e djeshme, ku një qytetar, një 32 vjeçar që ngiste një Porsche, shtypi për vdekje një 17 vjeçar, i cili sapo kthehej nga puna dhe po shkonte në shtëpi. Një pyetje e thjeshtë. Ishte me Porsche ky, me makinë Porsche? Po. Qa moshe ka ky zotëria? 32 vjeç. 32 vjeç. Ku ka punuar që ka nxjerrë kaq para sa ka blerë Porsche? Ndiq paran. Do që të eliminosh krimin. Ndiq parat. Kaq e thjeshtë është. Ngado që të vemi të vim, do shkojmë te parat. Se unë s'kam frikë të më thonë sa merr e sa ke, se i kam të hapura gjërat e i din të tërë. I di shteti, i di financa, i din tatimet, i din taksat, i din të tëra. Këta, zotëri, që dalin me Porsche dhe vrasin njerëz, ata duhet të mbeten përjetësisht në burg. Ka një problem të cilin nuk e zë njeri në gojë dhe nuk e thotë njeri, që është problem shumë shumë imediat dhe urgjent. Zotëri, kontrollo të tërë shoferat, bëju analizë për narkotikët dhe për alkoolin. Në qoftë se është përdorues alkooli dhe narkotikës, t'i hiqet e drejta e drejtimit të automjetit. Kaq e thjeshtë është. Këta marrin kokainën, bëhen full edhe u duken e gjithë rruga u duket fushë aviacioni, nuk u duket rrugë. Nuk u duken njerëz rreth e rrotull. Pra, është fajtor 100% ai me atë Porsche që ka ikur me shpejtësi të jashtëzakonshme dhe i mbylli derën familjes botës. Se zotëri ai do dënohet 2 vjet, 3 vjet për aksident automobilistik. Po familjes kush do t'ia kthejë djalin? Ka pyetur njeri? Këta që bëjnë ligje. Se bëjnë ligje të mira këta për të rritur rrogat e tyre për t'i bërë nga 4 nga 5 milion. Këto menjëherë bëjnë ligje, t'i miratojnë. Po për këtë s'bëjnë ligj, pse s'bëjnë ligj për këtë për të ruaj. Po nuk e bëjnë se nuk e lë njeri, se duan që me çdo kusht shqiptarët të eliminohen, të skualifikohen, të dalin, të zhduken me fjalë nga faqja e dheut. Ky është objektivi për shqiptarët. T'i zhdukin nga faqja e dheut. Dhe shqiptarët flenë gjumë, nuk e kuptojnë që ditë për ditë e keqja shkon në çdo derë. Nesër pasnesër mund të vrasin dhe mua në trotuar, siç e vranë vajzën e botës te rruga e Elbasanit në trotuar ajo. E vrau ai me xhip, pse, sepse kish Dajko Kalin e kish pushtet. Këtu kemi arritur. Dhe pastaj themi pse vrasin shqiptarët. Vrasin se e shikojnë që u ka ardhur në majë të hundës. Te komuna e Parisit, piceri vrau Lushnjën. Këta janë pastaj me të meta mendore, se s'ke që thua. Ne nuk e dim se ç'ka ndodhur atje. Dëgjo, mund të kërkosh mendim nga unë për një çështje që më ka kaluar në dorë, e kam studiuar, e kam marrë një farë informacioni. Me çfarë ku po shkon shoqëria jonë? Shoqëria jonë shkon drejt degradimit. Të thashë, kemi mbaruar si shoqëri, kemi mbaruar si popull, kemi mbaruar si shtet. Ne jemi një kavje eksperimentale e iluminatit dhe e masonëve. Pikë, kjo është situata. Po ka kam dhe pyetje të fundit, bëhet fjalë për emërimin e Liburn Aliut si drejtor të portit të Durrësit. Ish ministër i qeverisë Kurti nga qeveria Kurti e solli Rama dhe e bëri drejtor të portit të Durrësit. Shqiptar është, nuk është serb, nuk është grek. Shqiptar është, zotëri. Shumë mirë kanë bërë që e ka emëruar aty. Tani nuk e njoh personalisht, po si origjinë jam plotësisht dakord që dhe të jetë. Se që kush është personalisht, çfarë të kaluar ka, ku ka punuar, çfarë nuk e di, s'e njoh. Nuk e njoh. Por shpresoj që ta bëj detyrën si duhet bërë. Avokat Prokuroria e Posaçme ka thirrur zonjën Balluku që të paraqitet në prokurori ditën e hënë, por siç duket Balluku ende nuk është paraqitur në prokurori dhe gjasat janë që të shkojë ditën e premte. Si e shikoni këtë zhvillim? Zhvillim komunist normal. Partia nuk i çon drejtësi njerëzit e saj, vetëm kur i dënon vetë. Është një show që e bën Spaku, sepse në qoftë se. do zbatojë ligjin dhe në qoftë se do kishte autoritetin e duhur nga sipas ligjit SPAK-u, nuk do pyeste askënd, por mbi bazën e provave që disponon sikundër thuhet, dëgjojmë në media, sepse ne SPAK-un s'e kemi dëgjuar, duhet që ajo të vejë të paraqitet në prokurori të japë shpjegime për çfarë do pyetet, për çfarë akuzojnë. Dhe që duhet të vejë, duhet të vejë sepse ishte thënë dhe që të marrë avokat me vete. Të marrë avokatin e të shoqërohet nga avokati, do të thotë që ka probleme me ligjin. Dhe në këtë kusht, në këtë kuadër, ajo patjetër që duhet ta kishte marrë, duhet të kishte vajtur dhe duhet të kishte të ishte paraqitur dhe të jepte shpjegime. Nuk e bën këtë punë për arsye se nuk do kryeministri, nuk e lë kryeministri. Dhe pse nuk e lë kryeministri? Jo se i dhimbset Balluku kryeministrit. Po kryeministri duhet të përgatisë terrenin që të dalë pa lagur vetë dhe Balluku të mos flasë dhe mundësisht ta eliminojë këtë si, si çështje fare. Kështu që unë nuk kam asnjë lloj dileme, asnjë lloj dyshimi që zonja Balluku mund të shkojë në prokurori, të thotë pesë llafe, edhe të, të, t'i thonë përfundimisht do ta katandisin kokoshin një thelë, do ta akuzojnë për shkelje të barazisë në tendera, edhe për shkelje të procedurave për të dhënies së tenderave. Nuk e thërresin për atë që duhet ta thërresin. Zonja Balluku duhet të përgjigjet dhe cilido duhet anëtar i kësaj qeverie duhet të përgjigjet për parat, ku venë parat. Dhe për mendimin tim, Spaku nuk duhet të thërrasi vetëm zonjën Balluku aty. Po Spaku duhet të shkojë në Ministrinë e Financave dhe të kërkojë dhënien e parave, kush, kush i merr, ku shkojnë. Se Spakun s'po e dëgjojmë të, të pyesi ku vanë 130 milion euro që i paguam Beketit ne shqiptarët. Pse duhet të paguanim 130 milion euro, do na thotë njeri? Nuk themi pastaj për lekët e incineratorëve, të tigrave, të dreqit me të birin, ore lekët e shqiptarëve bëhen rrush e kumbulla. Ditë, natë për natë, trenat punojnë pa pushim Fier Vlorë, që shkarkojnë naftën tonë dhe e merr e marrën të huaj dhe ne rrimë edhe katandisemi për, për, për një fetë bukë. Këtu na kanë katandisur neve. Kjo qeveri, këta banditë, këta komunistë të pështirë, këta, këta antikombëtarë, se Shqipëria që kur u pushtua nga komunizmi në 45-ën e sot e kësaj dite s'e merr veten. Dhe Shqipërinë e kanë kthyer në një kavje, shtet kavje, shtet eksperimental, eksperiment, popull eksperimental, me të cilin, popull kavje, me të cilin bëhen eksperimente sa të duash, dhe shikon Illuminati deri ku, dhe Masonët shikojnë deri ku arrin, deri sa durojnë shqiptarët. Shqiptarët durojnë deri në fund. Nuk kundërshtojnë, nuk ngrihen, pak e kanë këto që u bëjnë, pak, shumë pak i kanë. Meritojnë më keq, t'i shkelen më shumë, sepse shqiptarët flënë, e, e kërkojnë dhunën, e kërkojnë diktaturën, e kërkojnë, se thonë si jemi, kemi demokraci, thonë, ça demokraci e ke? Ku është demokracia? Demokraci e ke kur ke pronë, ky pronën ta ka marrë, atëherë ti je skllav, jo, demok jo demokraci, je në skllavëri. Domethënë, të trajton si do qejfi atij, si një kope me bagëti për të shfrytëzuar, për të mjelë, për të therur, për të ngrënë, për kaq, për kaq na duan. Kështu na shikojnë ne ata nga, nga qeveria, nga pushteti. E di si na shikojnë me një urrejtje të jashtëzakonshme, që ta dini. Avokat mediat kanë folur ditën e djeshme pas daljes së zonjës Balluku në media në prezantimin e drejtorit të ri të portit të Durrësit për një pamje të zonjës Balluku jo domethënë për një sy të nxirë. Realisht është plani i kamerës që ka ndodhur kjo? Jo, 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 jo. Është ndonjë make-up i gabuar? Jo, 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 jo. Zonja Balluku duhet thotë pse e ka syrin, pse dolli me sy të nxirë, çfarë ka përdorur? Dhe në cilin klub të masonëve bën pjesë? Ju po thoni që Balluku bën pjesë? Për mua ka përdorur adrenokrom. Për mua. Për mua ka përdorur adrenokrom. Ai është një është antibiotiku, është kështu narkotiku më i fuqishëm sot në botë, është. 1 milion dollar është 1 gram prej tije, që përdoret dhe e prodhojnë nga gjaku i syrit të fëmijëve të vegjël, pra dhe humbasin mijëra fëmijë çdo vit. Unë këtë dyshoj, ose ndryshe të na thonë kush e ka rrahur. Po ka po pse duhet të shkojmë në dy ekstreme, dy mundësi Po do të them Kur mund të jetë një thjesht një pozicion kameri i gabuar, mund të jetë ndonjë rimel që ka rënë në sy për gjendjen që mund ta ketë, sepse ajo sigurisht që një farë shqetësimi. Mos ma devijo bisedët se i kisha gjetë këtë zotëri. Unë nuk u lë juve të shkoni andej nga doni ju gazetarët, do shkoj aty ku dua unë, dhe do them atë që dua unë. Zotëri, ka bodyguard me vete apo s'ka? Ka gard me vete që e shoqëron apo s'ka? Çfarë kanë bërë? Në qoftë se është goditur, kush e ka goditur dhe kush ka lejuar që të goditet? Dhe pse nuk janë arrestuar personeli i gardës që e shoqëron? S'ka një e një bëjnë dy. O ka përdorur adrenokromin, ose e kanë lënë bodyguardët që ta rrafin kush të dojë, kush ka inat me të. Dhe të na thonë, se që ajo doli me sytë në nxirë, doli. Kush janë nxiu syrin? Po pra, po, mund mos jenë vetëm këto dy variante. Nuk di unë variantet tjera, unë këto dy e di. Se s'ka mundësi të ndodhin variantet tjera. Ato rimele, make-up-e, make-up-e, nuk e di çfarë thua ti, nuk hynë ato. Mos i dhënë gojë fare bile. Kështu. Avokat, në qoftë se bie Balluku, çfarë ndodh me Ramën? Po nuk bie Balluku. Nuk do e lëshoj Balluku në Rama. Kam dhe për Veliajn, avokat. Si prishte punë Velia, Velia i Ramës. Kjo i prish punë. Kjo i prish punë dhe i prish punë të thellë fare bile bie qeveria e tëra komplet. Dhe duhet ka ardhur koha që urgjentisht të shkojmë në qeverinë teknike. Urgjentisht qeveria teknike të marrë pushtetin, janë pjekur të tëra kushtet. Nuk ka më, nuk mban më ujë pilafi. Në qoftë se dikujt i dhimbset ky popull dhe ky vend dhe ky shtet, urgjentisht duhet të qërohen nga pushteti komunistët dhe të marrë pushtetin qeveria teknike. Kjo është situata në Shqipëri. E bëjnë mirë, se bëjnë dhe mos a bëjnë, unë s'kam gjë n'dorë, unë kërkesë bëj, lutje bëj. Merrni pushtetin, zgjidhni problemin kombëtar, se jemi edhe shqiptar, se jemi në ditë hallit. Avokat, a mendoni që e keqja Ballukut mund t'i ketë ardhur dhe nga Veliaj, thënë kjo pasi ka pasur një lloj ftohtësie mes Veliajt, siç raportojnë mediat dhe Ballukut kohët e fundit, për se kush do jetë pasardhësi i Ramës. Prit. A mund të ketë në prapaskenë? Je, një minutë, një minutë, një minutë. Në qoftë se do diskutoj problemi i marrëdhënieve në parti, pa tjetër mund të qëndrojnë këto që thoni ju, mund t'i vinte nga brylat që vën njëri tjetrit për pushtet komunistët, jo të gjithë komunistët, jo vetëm komunistët, po të gjithë botën, se në fund fundi po hyre në politik, qëllimi final i çdo njeriu që merr tesën e një partie politike është të bëhet kryetari i saj. Kjo është karriera, domethënë. Por në rastin e zonjës Balluku nuk kemi luftë politike, kështu Spaku nuk e thret për politik, zotri. Për politikë dhe të vrasin veten atje brenda Partisë Socialiste, brenda komitetit të Partisë Socialiste, çfarë kanë, dhe t'i zgjidhin atje problemet edhe brylat me njëri tjetrin. Jo, zonja Balluku akuzohet nga media, se nga Spaku s'dim gjë, të mos marrim atë përgjegjësi që nuk na takon, Spaku deri tani s'ka folur dhe Spaku nuk flet, dhe më bën mirë që s'flet, dhe kjo është shumë serioze dhe shumë e mirë. Unë e vlerësoj jashtë mase që të mos dalë gjë nga Spaku, se ndryshe pastaj shtetin e mori lumi. Zonja Balluku jep, duhet jap llogari për detyrën e saj shtetërore, jo partiake, jo për funksionin partiak. Në funksionin partiak janë të njohura brylat e komunistëve që nga që kur u krijuan në 41-shin edhe sot e kësaj dite. Ka mallin avokat që mund të jetë një, po themi, inat mes njëri tjetrit dhe sigurisht nga inati mund t'i ketë bërë ndonjë denoncim të mundshëm ose një raportim ose një informacion që e ka përcjell në institucione, në SPAK për shembull, dhe pastaj ka ardhur pra një indicie, një Shiko, se që mjete mund të jenë përdorur për ta eliminuar, për ta hequr qafe, për ta nxjerrë nga radhët, për këtë s'kam pikën e dyshimit që përdoren të tëra. Gjithçka mund të përdoret në politikë. Por konkretisht ne nuk dim gjë, ne dim që ajo është thirrur në SPAK sipas shtypit, jo dim, po dëgjojmë që atë e kanë thirrur në SPAK për problemet e punës së saja, për detyrën që kryen. Jo se është anëtare e Partisë Socialiste edhe do ta do ta eliminojnë dhe do ta rrëzojnë. Jo. Ajo është thirrur në SPAK për atë problem që ka që për atë detyrë që kryen. Të premten pritet që Veliaj të dalë para gjykatës kushtetuese. Nuk mund të shkoj, unë nuk e kuptoj si mund ta çojnë në gjykatën kushtetuese kur s'kan kal, s'kan kaluar shkallët e tjera të gjyqësorit. Këtë s'e marr vesh këtë që po bëjnë këtu. Këtë manovër. Se është e paligjshme. Pse? Sepse do gjykohet në gjykatën e shkallës parë. Pra, po nuk po shkon në gjykatë kushtetuese për veprën penale që po bën ai. Po përse? Shkon për dekretin e presidentit, të shkarkohet apo jo? Kot do lodhet, sepse dekreti i presidentit nuk kthehet mbrapsh. Ai është i shkarkuar. Ai praktikisht është i shkarkuar dhe praktikisht dhe ligjërisht, pra teorikisht dhe praktikisht është i shkarkuar, s'merr pjesë në drejtimin e punëve të bashkisë. Kaq, ka mbaruar ajo punë. Gjykata Kushtetuese nuk shef, nuk ka ndonjë shkelje ligji aty. S'ka shkelje ligji. Është shkarkuar o zotëri. Shkojnë në gjykatë, shkojnë me shkallë gjykatës, jo me po, po, jo direkt. Dekretin e shqyrton gjykata kushtetuese. Dekretin e presidentit. Ah. Po, gjykata kushtetuese nuk e merr e mori një herë atë dekretin e presidentit e diskutuan një herë, e rrëzuan, tani ai do shkojë prapë, dhe të bëjnë çfarë të duan. Dëgjo zotëri, këtu nuk qeveris më ligji. Këtu nuk qeveriset më me ligj, këtu qeveriset me urdhra, me urdhra partiake dhe këtu praktikisht president, kryeministër, ministri i brendshëm, ministri, ministri i gjitha ministrive është vetëm një person, Edi Rama. Pushteti është përqendruar vetëm në dorë të një personi. Se si e duan diktaturën shqiptarët, unë nuk e di. Avokat, a mendoni që ka ardhur koha që të krijohet një qeveri teknike dhe të marrë pushtetin? Pak më para thashë që është është urgjente si, e, situata për thirrjen dhe daljen në skenë të qeverisë teknike dhe për marrjen e pushtetit për të përgatitur vendin për zgjedhje dhe për ndryshime të tjera pastaj kushtetuese që do bëhen që nga ndryshimi kushtetues edhe me radhë. Pra, është nevojë urgjente ngritja, marrja e pushtetit, shkarkimi i kësaj qeverie, dorëheqja dhe marrja e pushtetit nga një qeveri teknike. Natyrisht, duke mos u njohur këto zgjedhje që janë kryer, se s'qenë zgjedhje këto, këto qenë zgjidhje, po jo zgjedhje. Se derisa vë deputet Tërmet Peçin që thotë linçuam në vend që thotë lançuam, se dhe do që të flasë me fjalë të mëdha, edhe nuk i di. Të paktën pyet. Po jo thuaj linçuam, se linçim do thotë që ta që ta masakrosh një njeri. Kupton, kështu që janë është një sport karavidhesh ky parlament.